Ma shtira është me rritje ti, ma sa mi jetu. Po, dhe besa e shtira është. Kjo është 25 vjeçaria Alma Gjoni nga Malësia e Madhe, e cila prej 7 vitesh rrite vetme në mes të skamjes dy djem të sëmur. Ne jetojmë me ta kushtet tona e to, me ta dy jetima, invalida janë, zëtë e punës nuk janë. Që prej vdekjes së bashkëshortit, bara më e madhe për Almën ishte që të rriste dy djem të saj, 23 dhe 20 vjeç, të dy me aftësi ndryshe. Jetesa në një dhomë të vetme, për tre antarët e familjes është tepër e vështirë. Kja është dhoma që jetojmë, me piku i fije, piko njëllë. As kena ka silë, as kodë gjonë, i të hajmë, i të flemë, i të i kena të na. Vete smurë jam, me thonë se po bëjmë kra, e se po më bëjmë fëmija krasionve që po dhe besa është shtirë është. Milan vetit forë që sakrificë për ta, që me bëjmë. Kushtet e për të vështira dhe të mjerueshme detyrojnë Almën që të gatuaj atë pak ushqim në këtë ambient i cili shërben edhe si tualet. Ajo thotë se nuk ka asnjë mundësi për të siguruar fëmijëve bukën e gojës. Edhe pse marrin kemp, ai nuk mjafton për të paguar ujë drita, apo qoftë edhe një pjesë të ilaçeve për djemt. Në banjo bëj me hunger. S'kam ku me bëj gjatë të mjatë në banjo. Njate mulla, njate me krynëve personale, njate me bëj me hunger. Vetëm me kempin e të në jetaj. Me ilaçe, a dalin ilaçe. Si thoi një fjallë zëtë mu bagur. Me jetu për hatër fëmijë. Djali 20 vjeçar thotë se konsumon më shumë ilaçe se sa bukë për shkak të pamundësive ekonomike. Dhe për e shini vetë se si jetojmë është një jetis e shtirë për ne, najna smurë, më shumë ilaçe se sa bukë. 25 vjeçaria Alma Gjoni lutet që dikush ta ndihmoj me banesën, e cila nga dita në ditë rënohet më tepër. Kërkoj në e pacin, kjo se hapë në i dritë jeshile, kënë për hatër fëmive, fakten, ti shofëmi ti hirtë qeshën e të gëzumë, me thënë, mi thënë babi dhe të borri, babë në bani zotë i rëzke shpi. Njëri nga djemët, tregon se nuk ka qenë kurri lumtur, dhe se ëndra e ti është një shtëpi si që kanë gjithë të tjerët. Do të isha i lumtur, do të isha një shpi si gjithë djertë.